Kryetari i gjykatës kushtetuese Bashkim Dedi është i pari që flet publikisht pas kalimit të procesit të vettingut. Dedia thekson se ky është një prej ligjeve më të ashpra në Europë, duke rrëfyer eksperiencën personale për këtë proces. Është një lloj sigurt të ka proces varrin për zgjatje, thon shqiptarët. Kryetari i gjykatës kushtetuese tregon se dy seancat që Komisioni i Pavarur i Kualifikimit zhvilloi për të i kanë ndjekur nëpërmjet medieve. Jam në shtëpi me familjen time patjetër, sepse është një shqetësim që besoj të gjithë mbartin ato që nështrojnë vettingut, por e kam ndjekur nga shtëpia. Pastaj kam marrë në zyrë në të dy rastet. Bashkim Dedia së bashku me Vitore Tushën janë të vetmit gjyqtar kushtetues që e kanë kaluar vettingun, ndërsa Ganidis Dari pret të dalë para Komisionit Pavarur të Kualifikimit. Këta tre gjyqtar kanë mbetur nga trupa prej 9 antarësh që duhet të kishte kushtetuesja, e cila prej muajit mars nuk zhvillon mbledhje në seancë plenare. E 43 çështje presin në këtë gjykat, duke cënuar kështu dhënien e drejtësisë. Patjetër që e cënon. Është më se normale sepse qytetari kërkon përgjigje nga institucionet e tij. Brenda një afati të arsyeshëm nga një gjykatë e pavarur dhe e paanshme. Dhe askujt nuk i intereson se si shteti gjen mekanizmat për ta zgjidhur situatën, por don zgjidhen përfundimtarisht së drejtës së tij. Nga presidenti tek partitë politike është ngritur shqetësimi për bllokimin e kushtetueses në lidhje me marrëveshjen që pritet të nënshkruhet mes Greqisë e Shqipërisë për ndarjen e kufirit detar. Klasa politike ka ngritur shqetësimin se kujt mund t'i drejtohet në rastin kur gjykata nuk funksionon. Ajo është zgjedhje e gjithë secilit. Gjykata nuk refuzon, nuk mund të refuzojë. Gjykata e pranon për shqyrtim, po nëse është ngjyrë ta shqyrtoj apo jo, pastaj është varet nga momenti i trupës, nëse është apo jo plot trupa për ta shqyrtuar. 2 vjet pas miratimit të reformës në drejtësi, gjykata kushtetuese është bllokuar. Gjykata e lartë po ashtu. Këshilli i lartë gjyqësor e ai i prokurorisë nuk janë ngritur. E Dedia pranon se kjo shkakton problem tek qytetarët. Besoj që shqiptarët marrin drejtësi, por probleme kanë. Sa burgu kanë drejtësi apo nuk kanë drejtësi? Është një gjë që ne pranojmë, sepse qoftë këtu, qoftë në gjykatën e lartë, këto shkaktojnë vonesa. Natyrisht vonesat janë plus të gjitha problemet tjera janë edhe kosto që mund të ketë pasoja me dispalve, sepse sa më shumë zgjat një ekzekutim apo një gjykim mund të rëndohen pasojat, natyrisht është humbje energjie, janë nervozizëm e tjera tjera, por tani kjo është situata dhe shpresoj që të mbyllet sa më shpejt. Në mënyrë që gjykata kushtetuese të funksionojë duhet ketë minimalisht 6 anëtarë. Kandidatët për 4 vende vakante janë shpallur, por ata duhet të vlerësohen nga Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, i cili ende nuk funksionon, pasi jo të gjithë anëtarët e kanë kaluar vettingun. Kështu, plotësimi kushtetueses do të varet nga ritmi i procesit të vettingut.